Oje që ecmë ndryshe për mes një konference për media ka bërë prezentimin në portalit mahala.info, i cili dedikohet aktivizimit të qytetarve dhe grupeve të komunitetit në lagjet brenda qytetit të Prizrenit dhe ka për qëllim që qytetarët në këtë portal t'i paraqesin preokupimet, kërkesat dhe sugjerimet e tyre, si dhe të aktivizohen për zgjedhje në çështjeve në lagjet e tyre. Kështu ka bërë të ditur koordinatori i projektit Fisnik Minci. Zgjidhjeve që mund t'i cekim është për shembull është zgjidh problemi i furnizimit me ujë teknik në lagjen Tranzit, respektivisht në rrugën Beteja e Pashtrikut, ku kërkesa e komunitetit atje ka qenë që të lidhen në sistemin e ujitjes, pra për ujë të vades, për përdorimin e saj, në bashkëpunim me autoritetet përkatëse, dhe më thënë, kërkesa i është adresu autoriteteve përkatëse, respektivisht kompanisë rajonale të ujësielësit, e cila e ka marrë përsi për zgjidhjen e problemit. Një problem tjetër është ndrimi i gypit transportues ujit, që ka të bëj me lagjen Bashdaran. Njëkohësisht, qytetarët do të kenë rastin që të paraqesin edhe paralajmërimet për problemet të ndryshme me cilat do të balafaqohen dhe në bas të tyre ne do të provojmë që ato të adresojmë bashkë me zyrtarët përgjegjës. Qyteti gjithë përfshirës është projekt rrevjeçar i ecmë ndryshe, i cili synon të artikulojë nevojat e grupeve të komunitetit dhe t'i përkthej ato në planet të zbatueshme urbane të komunës së Prizrenit. Kryesisht angazhimi ynë ka të bëj me komunën e Prizrenit, respektivisht kërkesat në të shumtën e rasteve janë adresuar në komunën e Prizrenit, mirë po ka raste kur domethënë jemi marrë edhe me ndërmarrje publike, kryesisht me hidroregionin Jugor, apo edhe kompaninë përgjegjëse për shpërndarjen e energjisë elektrike Kecin, ku kryesisht ankesat kanë pasur të bëjnë me shtyllat elektrike, apo edhe trafot respektivisht tensionin e dobët të rrymës, të cilat shqetësime janë adresu dhe tani i takon këtyne autoriteteve apo këtyne institucioneve që të marrin veprimet konkrete. Grupet e komunitetit me të cilat punohet në këtë projekt janë shpërndarë në lagjet e ndryshme të qytetit dhe paralelisht zhvillohet edhe procesi i avokimit dhe bashkëpunimit me komunën e Prizrenit dhe drejtorinë e urbanizmit dhe planifikimit hapsinor për të siguruar përfshirjen e kërkesave të qytetarëve në planifikimin urban të qytetit.